Zelimkana Bakarov kualifikohet në gjysmën finale të botërorit të mundjes. Sportisti shqiptar që garon në peshën 57 kg, mundi në çerekfinale uzbekun Abdullajev, gjatë botërorit që po zhvillohet në Beograd të Serbisë. Mundësi shqiptar edhe në kualifikuese kaloi pa probleme kolumbianin Oscar Urbano dhe kubanezin Ortega, dhe tani është një ndeshje larg finales së madhe që mund t'i sjellë medaljen e artë Shqipërisë në këtë botëror të mundjes.